Mirëmbrëma të nderuar shikues, ju përshëndesim nga studio verore e programit të verës të Radio Televizionit Kosovës. Është kënaqësi që të takohemi edhe në një edicion së bashku. Sonte, po ashtu sikurse neteve tjera, do të kemi personazhe të ndryshme që këtu të ftuar në studio, do të kemi kronika, do të kemi muzikë live, dhe pa humbur kohën do t'i prezantoj mysafirët. Njeri i parë që vjen sonte mysafir, kemi nderin ta kemi ish kampionin e botës në karate, Enver Idrizin. Enver, mirë se erdhe në studio. Mirë i gjetë. Me mua në studio të nderuar shikues është edhe presidenti i miqësisë franko-shqiptare, Tahir Shabani, mirë se erdhe në studio. Mirë se u gjetë, ju faleminderit. Po ashtu edhe këngëtarja e njohur Adelina, Emini, kolegja jonë që punon po ashtu në marketing në Televisionin e Kosovës. Adelina, mirë se erdhe në studio. Mirë që gjej, kënaqësi. Kemi edhe Edonin, i cili do ta shoqëroj sonte Adelinën në këndim live. Edon, është kënaqësi me të pas këtu sonte në studio. Po ja nisim me ju Enver, sepse në gjithë njohim si ish kampion i karates, jeni një pipejes, mos gabofsha. Po. Babën e ki nga Ferizaj. Po, prelezi. Na trego pak për fëmijërinë tënde. Unë kur s'kam pyet, kam pas rastin disa herë takomi, kur nuk e di fëmijëria juaj, ku je rrit, ku keni shkuar jashtë, jetoni, e tjera e tjera. Baba em është prej prelezit Frizojt, edhe rastisht ka qenë grupin e Gjizekës në pej. Ka qenë i përndjekur, mos gabofsha. Po, të kanë parë në Jugoslavinë e lash, konë, edhe tëna ka qenë i përndjekur, pi aty ka qenë i dënum 28 vjetë në burg, se kanë bërë do problemin atë kur konë atë grupin e Gjizekës, e kanë zonë, edhe tëna bashkë 6 muaj vaj ju ikë edhe shkon në Itali, pi Italisë në Turki, edhe pi Turkisë atëre vjen në Shkup, se ne me Shkupin s'kena pas kur gjo, po shumica, sikur baba em edhe shumë njerëzit tjerë që ju në konë përndjekun, atëre kanë pas përmeshuese në Turqi ose me në tjera, po baba ka këti në Shkup, atëre që ati kena linë ne. Do ju keni linë në Shkup? Po, Shkup, mas pari kena linë që qemë në Shkup në Gazibaba, atje kena jetu. Që e rruga e Shkupit i ka qenë sportistat më të mirë në histori që ka Shqiptaria. Dhe në bas asaj, kur e ka ne Rankovicin, kur ka qenë Rankovicin atë kohë, atër kena pas lirin më të madhe, në dalë me një vend më të vogël Saraj atje, ka dhe qaj të mirë me pi, që është të në rritë. Po se kur erdhe këtu tha ka qaj me pi. Në mund të kanë ndjek qaj prej atëra. Po, neve shqiptarve krede qaj edhe buka me djatë, në specave, që është të në rritë. Po, Zotin Shabani, çfarë lidhje kemi me Francën sot ne shqiptarët? Ne kem pas lidhje historike, tradicionale dhe tani kemi lidhje bashkëpunimi. S'kena pas gjithmonë të mira. Vazhdimisht, varin nga periudat. Nuk nifem pak raport mira me Francën. Ta është të fumi po. Do mundohen të përgjigjen, në aspektin objektiv. Po. Kur ish presidenti francez, shkon viziton një shkollë franceze me ministrin e arsimit dhe thotë shikoni, në të hartë, së shpejti do jetë një shtet i ri. Sarkozy. Ai do jetë Kosova. Edhe uroj që edhe një rrugë në bulevardet e Prishtinës quhet në të ardhmen Nikola Sarkozy. Është vërtet. Kjo është një lidhje që ka lidhë Kosovën nga 5 vendet e Këshillit të Sigurimit, ka qenë nga presidenti Jacques Chirac që në kohën e bombardimit mesazhet më të qartë ka dhënë për Kosovën. Të gjithë të deportuarat që strehun në Francë, edhe të gjithë ata që kanë pas vullnetin e mirë, në kthy sot punojnë, veprojnë, studiojnë, janë pjesë e stafit akademike, institucione vendore. E është një nder që ura miqësisë franko-shqiptare shkon duke u zgjeruar. Edhe Kosova si republikë sot do është pjesë e frankofonisë, si pjesë vëzhguese, dhe pjesa e frankofonisë po merr dimensione edhe në Republikën e Kosovës. Çfarë do të thoni ka kjo pjesë si Kosova është po frankofonisë, ne jemi pjesë e frankofonisë si vëzhgues Kosova. Çfarë do të thoni ka kjo për shtetin tonë? Gjitha menaxhimet përmes frankofonisë ne mund të vazhdojmë lobimin e Kosovës pranë vendeve anëtare të cilët janë pjesë të OKB-s dhe organizata dhe agjencive specializuar pranë Kombit të Bashkuar në Gjenevë. Unë jam një nga lobus të Republikës Kosovës, Republikës Shqiptare dhe Shturev Shqiptare. Për këtë do vazhdojmë me nder, mbështesim dhe përkrahim institucion. Ne veprojmë nga terreni dhe diplomacia. Do thotë gjithë ato teori ekonomike më duket ju. Diplomacia kulturore, ekonomike, publike dhe pa harruar parlamentare, se institucioni legislativ më i madh i vendit është ende jashtë
Unionit ndërparlamentar. Unë kom pas nderin që dhe pranë Unionit ndërparlamentar botëror të organizojmë agenda për çështjet e diplomacisë parlamentare me delegacion nga Kuvendi i Kosovës dhe urojmë të ardhmen që Kosova të jetë pjesë e OKB-s me të drejtat e plota, të pakushtuara. Ky është mesazhi im. Ju faleminderit. Adelina, si ka qenë kjo verë për ju si këngëtare, ndoshta edhe si profesoresh, keni pasur provime me studentët, po edhe në aspektin e marketingut, ka qenë verë e ngarkume? Të them të drejtën, e ngarkume në të gjitha sferat të cilat i përmendem më herët. Sigurisht që kemi pasur kampionatin botëror dhe kemi pas mjaft punë, po ashtu edhe në marketing, edhe si televizion, sepse kemi qenë institucioni vetëm, transmetuesi vetëm publik, i cili e ka pas të drejtën e transmetimit të gjitha ndeshjeve të cilat kanë qenë në kampionatin botëror. Po ashtu, unë jam edhe angazhume si ligjëruese, të pas parasysh dhe edhe ju që ka qenë koha e provimeve, kolokviumeve dhe sigurisht që tash është koha e pushimeve. Njëkohësisht, unë e kam përmend disa herë që muzika, midis gjitha këtyre angazhimeve, është qetësim i shpirtit tim, sepse unë po ashtu edhe jam në përfundim të doktoratës dhe sigurisht që më merr kohë shumë duke punuar në punime, në hulumtime të ndryshme të cilat i bëj. Dhe midis gjitha këtyre është muzika e cila më jep shumë energji të mirë dhe që më motivon në fushat e tjera të cilat aktualisht po punoj. Ka ndonjë për dasma, ju si këngëtare apo nuk keni kohë? Unë Apo vetëm dasma familjare? Sigurisht që në dasmat familjare është e pashmangshme ftesat të cilën ma bëjnë dhe me shumë kënaqësi këndoj. Sigurisht jo shumë e angazhume për shkak të punëve të tjera të cilat i kam primare, por gjithsesi ka domethënë ideja që nuk i përjashtoj dhe që mundohem ashtu të jem prezente të paktën në disa ngjarje të cilat janë të rëndësishme. Po. Enver, ju thatë që keni lindur në Shkup, karrierën e keni nisur në Shkup. Fillimisht e keni bajt çontën vllaut në ushtrimin kur ka shku, sa e di unë, Qysh ka rrjedh karriera prej mja bajt çontën vllaut deri tek kur je bë kampion, domethënë prej Shkupit dhe tutje. Shqo, po vllavja ka fillu i pari, ka qenë karatisti më i mirë në Jugosllavi atëherë. Ka qenë edhe me vërtet ku shku se ai punoj edhe duke më çu pi shtëpisë çontën. Po unë jam kon talent disa sfera, ku luajt edhe mirë basketboll, futboll, ku luajt mirë. Se jena arrit me një lagj aty që u ka bashku Treska dhe Vardari në Saraj, edhe ka qenë një vend sportiv që kanë ardhur këtë sportistat më të mirë ish Jugosllavisë më ushtru, shama edhe bokserat tanë të Prishtinës edhe mundës edhe këtë qatë vend kanë ushtru. Edhe që ashtu kërë më shku me 16 vjetë e kom provu, kom dalë me një kampionat i Jugosllavisë, jëm boj pari në Jugosllavi, edhe e kom pru një karate 3 që jasë japanë se kanë ato. Çfarë karate? Po, jënë që ditë çfarë talenti edhe, minan në tërë ish Jugoslavinë kanë tirë me shku, edhe më shku transferi parë në histori pi klubit Vardarit, jëm shku në Mostar. Prej Mostarit tani keni shku në Kroaci, në Zagreb, a? Po, arsyeja ka qenë që kom shku se kur më bë kampion i Jugosllavisë, ekipi Maqedonisë veç unë kom qenë shqiptar në organizacion. Edhe çka ndodh, ata shkojnë, unë sosi kampionatin, vetëm unë e marr medale, ata nuk më japin mua një burek me hongër. Vim pi Beogradit ka qenë kampionati, vim ka Maqedonia, edhe ndalën ata më qërë këta një burek dhe në më adhon, po ma tutje që ako me ndodh. Edhe kur shkojmë bas 3-4 vjetë dhe ka qenë, atëre ka qenë është e vërtet kjo, ata në mbledh në parlament e kanë qitë, kanë tonë qysh e këna leju me shku një sportist më të mirë në vend tjetër. Edhe mu më tirë me një mbledh, atëre ka qenë edhe reporti ka punu shumë mirë edhe u konë sfota dukon 1,5 milion marka me më donë për me më këthy. Këmë thonë, jo 1 milion gjysmë, 10 milion me më donë morë nuk e qej flamurën e Maqedonisë. Edhe plus asaj, Kosova ka qenë ndër okupim të Serbisë. Edhe atëre kom vendosur me shku për Kroaci edhe që ashtu Kroaci, edhe ashtu ka vazhdu domethënë karriera. Karriera, që është. Zoti Shabani, ju përmendët lobimin, që është shumë i rëndësishëm për një vend vogël siç është Kosova, po edhe Shqipëria, po ashtu. Në çfarë forme lobon organizata juaj
në Francë, duke pas parasysh që Franca është një shtet që ka shumë ndikim në Bashkimin Evropian, po edhe në botë. Në çfarë forme loboni ju, qoftë për liberalizimin e vizave të Kosovës, qoftë edhe për integrimet evropiane të Kosovës, domethënë? Pyetje shumë interesante dhe përgjigjja meriton një efikasitet në këtë drejtim. Duke pas parasysh gjatë konferencave ndërkombëtare, sesioneve të ndryshme të OKB-s, organizatës ndërkombëtare të punës, forumit publik të OBT-s, asamblesë vjetore të organizatës botërore të shëndetësisë nikosisht në ndërparlamentar, ne mundohem aty ku është prezent delegacioni i Kosovës, që të vazhdojmë përmes organizatave jo qeveritare të jenë prezent me statusin e vëzhguesit dhe të lobojmë pra vendeve anëtare me ndikim të zhvillimit ekonomik dhe lobimit për Kosovën. Momentin e caktuar, një shembull shumë konkret, ish delegacioni i Ministrisë Punës e kom akreditu pranë organizatës ndërkombëtare të punës përmes shoqatës së miqësisë franko-shqiptare. Kjo ka ndodhur para 2 vite, kur momentin që arrin delegacioni i Kosovës pranë organizatës botërore të punës, edhe në ka mundësi akreditimi, se kur fillon qeveria e Kosovës prezentohet pa prezencën e umnikut, ka vështirësi të akreditimit. Në ato mundësi, jena mundu me intervenu dhe me shoqëru edhe pastaj në kodër vizita për partnerët ekonomik, qeverinë dhe sindikatët e Kosovës, kemi organizuar takime në forma bilaterale për bashkëpunim me vendet skandinave, me grupet e tyre, pastaj me Komisionin Evropian. Para disa vites, kom pas nderin që me Komisionin Evropian të organizojmë një agendë, një orë gjysmë, pastaj mbarun edhe biseda, ta vazhdojmë një orë gjysmë, është takim bilateral i plot fuqishëm. Po është një dallim kur flitet për lobimin, nuk ishte çështje me zyrën e zhjim, po ishte çështje bilaterale ku ende nuk kishim qasjen e këto lobime janë shumë të rëndësishme për vendin tonë drejt integrimit. Duke pas parasysh edhe lobimin për liberalizimin e vizave. Po tani e ka legislative dhe ekzekutive këtë lobim e uroj që të arrijnë sukses sa më shpejt. Po, Adelina, ju njihni si këngëtare, por thamë që punoni edhe në RTK, në sektorin e marketingut, edhe keni deklaruar që marketingun e keni prioritet në një farë formë, dhe jo muzikën, a është e vërtet? Po, pse? Unë e ceka dhe më herët me qenë se unë jam po ashtu e profilizume dhe edukimin profesional e kam po në këtë fushë, të më thënë studimet bachelor, master, kam studiu në fushën e marketingut, po ashtu kam vazhduar edhe studimet e doktoratës në Universitetin e Prishtinës, në Fakultetin Ekonomik. Kështu që jam shumë e mishruar me këtë fushë dhe normalisht, ju e cekët që edhe po bën disa vite që jam në Television e Kosovës po në këtë fushë, kështu që mund të them lirisht që kjo është fusha e cila e kam dashur qysh e re dhe vazhdoj që ta dua në vazhdim sepse po gështetohen mjaft mirë teoretikisht së bashku dhe me praktike. Kështu që po ashtu edhe në fushën e marketingut ligjëroj, jam e rrethuar me marketing dhe gjithsesi është një fushë e cila është po gjen aplikim mjaft madh kudo, sepse në asnjë institucion, në asnjë kompani, në asnjë organizat, marketingu është koka e çdo biznesit, e çdo organizate, sepse po qeni edhe vetë është një zhvillim i hofshëm, shumë i shpejt. Jetojmë botën e marketingut sot. Shumë e shpejt në të cilën që marketingu, lobimi është marketing për shtetin. Organizohet forumi publik i organizatës botërore të tregtisë dhe ju ftojmë për marketingun në Radio Televizion të Kosovës dhe njëkohësisht për kolegjet dhe universitetet e Kosovës, krijohet një delegacion që mund të jetë një pjesë e integrimit dhe lobimit të Kosovës përmes marketingut. Është një formë lobuese shumë e mirë dhe unë e paralelizoj, krahasoj me këtë që shkon me diplomacinë ekonomike puna marketingut. Që edhe ky për shembull, marketing që ka bërë shqiptarëve goxha shumë, për shembull, mbaj mend kur i taku me Jean-Claude Van Damme, keni një miqësi. Qysh je taku me Van Dammin? Është një yll i Hollywoodit, themi. Kjera, ajo takimi parë. Dhe na taku para 20 diçka vjetë më herët na taku. Ku jeni taku? Na taku në Amerikë, pi Amerikë që na taku të nënën e tjera. Van Damme si kretë janë njerëzi. Po, absolutisht janë njerëz, po është edhe Hollywoodet. Po, qashtu,
mbas Brusis ka qenë aktori më i suksesshëm në ato artet marciale. Po, aksione, filmat aksione dhe ka pas suksese më të mëdha, kusho më i mirë duhet gjatë mjatën dorën, ashtu po ndej në film. Po. Këtë pjesën e luftës luftarake asnjë pjatinës ka qenë Ai baletan ka qenë në profesion. as Van Damme, as Bruce Lee, as Chuck Norris, as njëri pikëtinëve se kanë marrë ndoshta as vendin e parë në katun se kanë marrë. Po, si artista. Shumë aktor. Po, se arti është shkolla e 7. Edhe në shkollën e 7 shumë këtë kur ta shohin Sylvester Stallone mendojnë që është më i fortë në botë, pa është 1,60 m. Kur ta shohim çuditë njerëz, ai kujtojnë që për më ai Rocky që ka rënë. Jo, ta ndajmë, domethënë karakteristikë profesioniste dhe artin, ata janë aktor. Aktor të, domethënë zhanreve aksion të arteve marciale. Ata e kanë shfrytzuar rastin shumica pikëtyrë e kampionave që janë pi Muhammed Ali's deri te shumë kampiona. Ata kanë marrë rastin, kanë përpunuar ato gjëra edhe kanë dalë më të mëdha se ata, kupton, po ndaj në skenën e filmit. Përndryshe edhe është mirë, arti e kultura dhe sporti janë mbi shteta, e dihet. A ke pas ndonjë ofertë ndonjëherë me luajë ndonjë film me Van Dammin? Përveç këtij filmi tash që do të flasim, që jeni duke xhiruar tash. Po, ne kena bën një film përbashkët, aty ka luajtur edhe Pjetër Mallota, ka luajtur edhe asi kena bën, i kombo komplet xhirimet i kombo, po ka ndodhur diçka aty. Filmi u ka mbaru krejt, është një skenë aty kanë pa edhe majrët edhe publika i ka pa ato. Po unë s'kam fantaziu shumë se kur kam pa që filmi është diçka shumë sistemi i gjerum. Edhe në karrierën e kum mbri edhe kantonat e plesh tonë edhe këta djenar 2 bostona me një dorë s'mujsh mi mbajt. Edhe kur kum sos karrierën tem, unë mos kum pas nevojë jo për emrin kur nuk ka mbarim, edhe kapital edhe sende tjera, po atëherë kum thonë mami ka dalë kum pas dëshirë mu largu me qenë një qytetar i thjeshtë, sigur që edhe sot kam dëshirë. Po, edhe ashtu je, a? Po, besoj që jam aty. Por emrin e ke, në kuptimin e ish kampionit, e tjera. Zoti Shabani... Do flasim edhe për diplomacinë kulturore, sportive, Komitetin Olimpik, për krajën e federatave sportive, po është një pjesë përbërëse e lobimit. Po, absolutisht po, ato të cilën ju edhe keni mision. E kem pas mision dhe vazhdojmë. Po mirë. Ka qenë derë, të ftojmë të ndjerin zotin Vokri, të organizojmë një takim pranë klubit diplomatik me ish presidentin e FIFA-s, Set Blatter, e për neve ka qenë ndjerë 15 minuta të flitet për sportin e Kosovë, kur nuk flitet për antarësimin e Federatës Futbollit të Kosovës pranë FIFA-s dhe UEFA-s. Për mu ka qenë ndjerë, periudat tilla t'i kalojmë dhe të lobojmë për Kosovën. E kemi javën e frankofonisë që mbahet këtu te ne. Me që po flasim për diplomaci kulturore, pse nuk ka një javë të filmit Kosovës në Francë, për shembull, ose një javë të teatrit Kosovës, e tjera? Ne jem konsultime me Ministrinë e Kulturës, Universitetin Hasan Prishtina, Fakultetin e Artëve. Vetëm mos metet në nivel të konsultimeve. Ju lutem, ne të veprojnë edhe të tjerë, sa veprojnë ne. Unë uroj që të reflektojnë edhe stafi diplomatik në Paris, që java e kulturës dhe e teatrit dhe filmit shqiptar startoj sa më parë. Për punë konkrete, mund t'ju të regojmë vizitën e fundit, vizitova detin Mesdhe dhe në bisede si për urova kryetarin e bashkisë për kampionin francez që mori kupën botërore, rënë dakord një delegacion me artistë nga Kosova të ekspozojnë pranë detit Mesdhe në qytetin e bukur, 7 km Bregdet, Palavas le Flo. Edhe kryetari i bashkisë është i gatshëm që të hapë urat bashkëpunimit kulturës. Por atashtet kulturor pranë ambasadave tona dhe misionet diplomatike do të reflektojnë edhe të aktivizohen sa më tepër në këtë diplomaci kulturore. Njëra prej artistëve mundim edhe Adelinën me marrë, për shembull, si tani do të na këndon një këngë apo. Po ne është ndër se jem mes Adelinës dhe mbrojtësit kombit të Adeliut. Se sporti ka qenë lobimi më i madh për kombin shqiptar. Normal. Po. Çfarë këngë Adelinë do të këndojmë sonte? A ke përgjegjë? Po. Unë po e këndoj se zakonisht po e praktikoj me këndu këngë të tjerëve, mirë po sot do i këndoj një këngë timën, e cila është e fundit, dhe një këngë cilën sigurisht e di që e pëlqejnë dhe e duan gjithë. Një këngë tjetër, Tu mankusem, e dini gjithë. Kështu si po fillojmë dështa me këngën time fillimisht.
mëngjesi më gjen vetëm, pra vetëm kafën po e pi. Në çdo foto të vjetër, unë shoh të njëjtën dashuri, se nuk ka asgjë të më ndryshoj. Koha do kaloj, unë prap njësoj, si atëherë, unë ende të dua si atëherë, nuk ndryshoj asgjë dhe pse kur nuk do të kem, nuk e di se për mua ty malli atë merr, dhe pse pa ty njësoj me aromën tënde flet. E njëjtë është dita ime, me male me shumë lodh në sy. I njëjtë është dhe ky vend, vetëm se nuk të shoh ty, se nuk ka asgjë të më ndryshoj. Koha do kaloj, unë prap njësoj, si atëherë, unë ende të dua si atëherë, nuk ndryshoj asgjë dhe pse kur nuk do të kem, nuk e di se për mua ty malli atë merr, dhe pse pa ty njësoj me aromën tënde flet. Faleminderit. Cili është zhanri Adelin ku ju njihni, jo po ndiheni e plotësuar artistikisht e fuqishme në skenë, kur këndoni, domethënë në cilin zhanr? Sigurisht që zhanrin edhe të cilin edhe identifikona janë baladat, të cilat më pëlqejnë edhe më flajnë shumë mirë. Mendoj që po, duke u bazuar gjithmonë në vlerësimet e tjerëve, dhe gjithashtu janë baladat të cilat më flajnë shpirtnisht dhe i këndoj me shumë kënaqësi. Po, zoti Shabani, me që jemi tek Kultura. Adelina po na këndon shqip. Duke pas parasysh që kultura franceze, kinematografia, letërsia, muzika, në një farë formë janë djepi kulturës evropiane, a ke ndonjë poet, ndonjë poezi franceze, sepse frangjiska tingëllon bukur, domethënë në poezi, në këngë, në ndonjë poezi frangjisht, a mundesh më na thonë? Unë fillimisht nderohem se kur të organizojmë ekspozita kulturore gjithnjë shoqërohem me një pianiste shqiptare, me muzikën e lehtë dhe monografi shqiptare. Për këtë, unë mund të kujtoj vetëm disa vargje. Do një vargje, nuk po themi tash mi thonë për shembull poezinë e Jacques Préverit, Barbara Shika. Do t'i lëm këto moderne, disa vargje. Janë disa tekste të bukura që shkojnë, do këndojmë për ta. On va chanter pour ceux qui sont loin de chez eux. Nous sommes toujours présents, mais sans eux à chanter. C'est un plaisir. Merci. Merci beaucoup. A duhet ta përkthej? Po, ç'a tha? S'ka vend më të bukur se Kosova. A po. Faleminderit. Me që është koha e, ose jo koha, po periudha e bashkëdhetarëve, të cilat këtë periudhë janë, është kulmi i cilat nostalgjik pastaj. Kulmi i vizitave të tyre në Kosovë. Ju jetoni në Gjermani, jetoni në diasporë. Si ndjeni kur vjeni në Kosovë? Kur futesh në Kosovë, si ndjesh? A mendon që shteti mund bëjë më shumë për diasporën sa që bën sot? Ala nuk është kohë. Ala nuk ka kohë, derisa të rregullon disa sende politike edhe disa gjëra marrë në vetin, po shumica për neve nuk kuptojnë që ne në 10 vjetë shtet vetëm. Edhe 10 vjetë është kur gjohë. Dhe vështirë.
Po problemi kryesor është që shumica veç pjesët më të këqija i folin, ato sendet e mira kërkues pi folin. Që është edhe nena edhe në për shtëpiat tona, edhe në për shoqëni, gjithë folin diçka keq. Për marrë një ditë më e mirë, besoni që i kanë marrë ndoshta fëmijët tonë, që i kanë me bo Kosovën, që me ditë ku diaspora, ku Kosova, po kjo pjesë që është t'ju udhëheq edhe ka qenë edhe në vende tjera, jo vetëm te ne. Kjo është një brum i krejt ish Jugosllavisë që kanë marrë model njëri pi tjetrit, edhe si se dhe pjatërën kanë shku, ata që kanë pasunu, që kanë bo, që asë këtë i kanë shku në për vende ku duhet, edhe atëre vjen djenia dhe koka, edhe atëre kanë me respektu edhe diasporën dhe sen tjera. Po, kur jemi të diaspora, zoti Shabani, a mendoni që diaspora është shtyllë kryesore e ekonomisë tonë, Kosovës? Ka qenë dhe vazhdon. Edhe vazhdon tjetë? Vazhdon tjetë, po ne do të reflektojmë nga Ministria e Zhvillimit Ekonomik. Dhe sidomos Ministria e Diasporës, do të sa më shumë tjetë më afër diasporës, edhe të nderojë diaspora. Sidomos kur flasëm për legislativin, dalim me deklarata të ndryshme, do të kenë vendin ku vend. Unë kom bënë një deklaratë edhe në Tiranë, pra në këtë shës, se do diaspora, do të reflektojmë dy kuvende, si në Shqipëri, si në Kosovë, diaspora do të ketë përfaqësues të vetë. Kom qenë një takim me presidentin e Senegalit, në takim e sipër 5 kontinente, 4 deputet do t'i akordojmë me legislaturën e ardhshme. Për neve ishte një shembull kur të mirët Afrika që kanë njohur Senegali Kosovën. Po sot jo më nderuar se familja juaj, një është nga Ministria e Punës, tjetra legislative në Parlamentin e Kosovës dhe Adelina nga stafi akademik, menaxhimi, kultura, diversiteti është mbështetje dhe përkraja e diasporës. Po ne nga diaspora do të mendojmë, do të reflektojmë pozitivisht. Jo vetëm vim në Prishtinë, duam bulevardin ta zgjerojmë. Nëse dyfishohet numrit vizitorëve në Prishtinë gjatë pushimeve verore, ne do të kemi kujdesin më të madh. Autostradat janë shumë të lëvizshme, të mira, infrastruktura, po do të kemi kujdes për jetën e njeriut. Për neve, kapitali kryesor ka qenë diaspora, ka mbështetur dhe do ta mbështetë Kosovën. Jam shumë i bindur që atashët ekonomik të lidhen me diasporën. Një vazhdim gradash nga Ministria e Jashtme dhe Ministria e Tregtisë mund të kalojnë nga Ministria e Tregtisë për lobim pranë organizatave ndërkombëtare, duke qenë i atachuar pranë misioneve tona. Dëgjoni, këto janë disa çështje pak të vështira. Ajo që më bëri përshtypje ishte një mysafir që u theq divizionin e turizmit kulturor, më që po përmendin turizmin kulturor, dhe zotri Boshtrakaj, Enver Boshtrakaj, e dha një ide shumë interesante, tha ne duhet të mendojmë që bashkëdhetarët i trajtojmë si turist, të përgatitemi si shtet që t'ju ofrojmë atyre sepse ata janë turist në kuptimin e ardhes e vizitave, jo në kuptimin e lidhjes emocionale. I kuptojmë deklaratat e diasporës, i kuptojmë, so në më pak e ata shumë. Jo, mos me bë këtë deklarat për më qenë të largët ne me ta, por shumë e rëndësishme ky turizmi diasporës, se turizmi e Alpëve shqiptare përmes diasporës mund zhvillohet. Unë kam shoqëruar alpinistë e Kosovës deri tek Mali i Barë. Ka qenë nder kur ngritet flamuri i Kosovës, flamuri shqiptar nga alpinistë. Edhe turizmi e alpinizmit ka vlerat e veta që zhvillon në vendin turistik dhe bashkëpunimin me Komitetin Evropian. Gjitha janë të mira, me një demokraci parlamentare, mendime të ndryshme, këto ndërtojnë institucionet dhe vlerat e Republikës Kosovës. Adelina, ju njihni si një këngëtare që nuk keni shumë bashkëpunime me kolegë, me këngëtarë të tjerë, sepse ju doni ta zhvilloni me shumë karrierën si solo këngëtare, apo pse? Në fakt e kam një bashkëpunim i cili... E ke, po nuk ke shumë, sikur sot që po bën çdo dyta këngë është bashkëpunim. Është shumë e vërtet, sepse edhe bashkëpunimi kërkon një lloj reciprociteti, sepse nuk mundesh domethënë zhandet, edhe pse tash është bërë një trend i cili nuk po shikohen zhandet, po përzin arktuse me popullore, R&B me popullore, domethënë mirë, po unë deri në këtë moment e kam menduar kështu të vazhdoj, nuk i ditë, nuk them që nuk jam e hapur për bashkëpunime, gjithsesi jam e hapur, por që deri më tani nuk ka qenë ndonjë vijë melodike apo ndonjë këngë, ndonjë artist i cili mund të përshtatemi, kështu që nuk i dihet. Gjithsesi jam shumë e hapur. Enver, duke pas parasysh që jeta juaj ka kaluar në sport. Për një sportist, mënyra të ushqyerit është shumë e rëndësishme.
kryesisht keni gatuar vetë, kur jeni ushqyer, kur jeni marrë me sport, për mu bo kampion, do të mu ushqyer edhe mirë, sigurisht. Po më intereson kjo pjesa e të ushqyerit tek ju. Sa i keni kushtu vëmendje? Dëgjoj. Kampion blind. Edhe ato në fantazia njerëzit që thënë duhet me hongër këto, me pi ato, ti kishin pas me ato ne kur gjë s'ishin bo. Këtë kampionat e mëdha që janë në botë, ata janë rritë me buke qaj edhe djatë. Edhe bruslia. Edhe kret, ai brusia ndoshta s'ka pas as buke qaj me hongër. Po ka njerëzit që fantazojnë bas asaj tojnë unë kum bo këto, kum bo ato ne. Po megjithatë duhet ushtrime. Po, ajo është dhuratë e Zotit, ata munden duhet me ditë. Krejt bota e dinë, shembull, sikur një këngëtar që është kjo është familjarisht i ka edhe tjerë të shtëpia që këndon. Kjo ka mujt, po i në temë tjetër, kjo ka mujt me mbri rezultat më shumë për krejtëve. Po thojnë mjeshtri i mirë kur nuk e ndreq kerrin e vet. Se kjo ka marketingin dorë ka. I ka pas tëna send për më bo kjo ma superior për krejtëve, se ka dhe zonën i ka të gjitha. Po unë e thash, faqe për të prej, muzikën e kam pasion sepse e kam zgjedh një rrugtim tjetër i cili mendoj që është më stabil, kështu që kjo puna e muzikës nuk është që jo gjithsesi pajtona me atë cilën mjeshtri vetëm kerrin e vet nuk e rregullon, por drejtimi dhe fokusi im ka qenë në një lami tjetër. Ku do është me tonë, shembull, jonë 7 miliard njerëzit thënë. Edhe mundën vetë ta këtë karatistat me verifiku, normal, gjithku edhe pejgamberi dhe Isusi ka pas njerëzit që se ka ndoshta, kupton. Po, unë jam për 83-ës deri në 2001 jam kon aktuell. Unë ku marr pjesë për vende tjera, po unë se kom ndrua emrin as mbi emrin, edhe këtë botë e di që ku kum shkuar jam 35 vjet në punim të ardhmërisë dhe që thej pavarësisë, sikur që zotnia dhe shumë njerëzit tjerë. Kontributin që keni dhënë. Kena dhënë 100%, se unë sot për ata e marrë dhe në Kosovë dhe eci lirisht, unë këtu edhe fëmia jam eci lirisht, se më konë 3 vende kyçe ku dash më konë. Ku ke qenë? Tregoj shikues. Unë s'kam shkuar, unë as jam komandant, as jam kurrë, po jam një kontribut dhënës. Kontribut dhënës për ardhmërinë e familjes teme edhe shtetit tem. Ato kur gjë s'kena bo. U dash me bo, sikur që po thotë zotëria, u dash më mbledh një test mbas luftës. Edhe në atë test me nxirr unë orën, edhe këtë që kam një buxhet me shtin test për me ndreq mas pari sigurinë e Kosovës, infrastrukturën edhe ekonominë. Kur ishin nërë këto 3, atëre shteti kishte shumë vlogëzu. Edhe mbas asaj, atëre numër 1 që është mbi shtet është arti, kultura edhe sporti. Dhe po tom që i kom jetu në përmende tjera, ata kanë shti me zorë me shku me marrë pjesë, sa ma tepër me shku flamurin. Ate ne kanë shku shumë vite, 18 vjetë, 19, kërkur se konë interesun për asni send as artit, as sportit, as kulturës. Po, mënyra të ushqyerit nuk ka rol tek një sportist? Mënyra që ushqehet? Ushqimi është, numër 1 është ushqimi. Shamu kush e ka ushqimin e mirë është aje fenomenal me ditë mu ushqy, po më përtërgoj për generacionet tona. Se bashkë para disa ditë folëm me disa sportista që tregoha në atë vendin Saraj ku kam jetu une, shumica sportistave kanë flet në hotel. I kanë pas këtë kushtet. Unë më konë me patika shkryme, kur më shike lalimane e kajke. Edhe i tërke ke sportiste të ke që ku më bo kampion. Ajo në gjallë, të sportistat alo në gjallë. A ki pas vështirë rrugën për më bo kampion, në kontekstin sa ki pas vështirë me depërtu, do më thonë, mi thy aty barierat. Shumë zare kom pas. Po dhe sepse kja arë për një Balkanit, themi. Jo, unë s'kom pas problem me botën. Unë botën e kom bitu. Me kënë ke pas problem? Kom pas problem me t'mit. Jo t'mit. Kom pas problem, së unë më konë një vetëmi në reprezentacion të Jugoslavijës, edhe ati ka qenë reprezentacioni 98% kanë qenë shki edhe kroatë edhe malazes. Edhe unë i kom pengu, se unë e mdarë si një produkt që jasë Japan se kanë pasë si produkti. Edhe ata janë që di që ka ku marrë dhone. Se shamu ka qenë edhe vlavjemi mirë dhe shumë karatistat Kosovës kanë qenë fenomenal. Që e kanë meritu dhe ndështë ata më konë kampionat botës, po dhuratën Zotit e edhe ato kërës mundën të ta marrë. Dhe përnë rrugën s'ka mund me ta ndalë për më bo kampion? S'kanë pas shansë. Shamu jam mas pak të një 7 metër i pari në Jugoslavi këmë qenë. Kom disa medalje të Evropës, në për një 7-8 medalje kom që ku marrë në për kampionatet botënorë. Dhe me qaj ekziston këtë botë i ku marrë. Po. Edhe jam i lumëtër që i kum taku një popullësi sikur tanë, sot edhe në Bobakirës Zëtnia ne s'kena nevoj marrë dhe që këtu.
Se kur bim, si diasport, duhet me di që ne duhet me pas qëndën e fort mu shpënda. Jepi ati, normal është aja. Po du me thonë, ne jena në vend tonin edhe jena krenar që i takojmë kësaj vendi. Shoqënie, po. Unë e pyetëm për ushqimin pak, zoti Tahir, a gatuni vetë ndonjëra po ja keni lënë dorë gruas? Ne i ndajmë në tyre, se bashkëtesa është interesante, kur ndërtohet me reciprocitetin si e përmendin Kosovë. Tanira ti lo. Njeri bon atë, ajo nuk është diçka, ish ambasadori shqiptar, na erdhi në vizitë me nusën nga OKB-ja dhe thonë në vazhdojnë dini në balkon, se ne jemi qiraxhi në Evropë, po në qiraxhi do jemi edhe në këtë botë. Dhe thonë vazhdojnë se ushqimit janë të gatshëm vetëm për t'i ngrohur. U kthym nga nusëra, shiko mor Tahiri tha ushqimit i përgatit. Ai filloi për një mos e ke vetëm e ka për homar. Nuk është gjë mori, po është nga praktika. Nusën e kom dikon afër në Prishtinë këtu, se është kanë dëgjon me siguri, se është edhe dëshmitare se unë kaloj aspiratorin, misht i pres, kur të vinë misht, ajo flet, unë ndëgjoj, përgatis kafën. Ki qarët e të perizajt e ki shoshën vesh me ngu. Dole kusherinë me grunë e këti, Po dole në kusheri, të mund s'po kom kusherira. Jo, taman demokrat, bashku modern, i cili duhet normalisht. Po gastronominë e duan. Unë shkojmë shpesh në misione diplomatike naftojnë për festa kombëtare. Nga njëherë diplomatëve shqiptarë shoqërën e Kadirën se unë po takoj 2-3 diplomatë për të lubuar për Kosovën. Ndërkohë kur të kthehem, ku shkoj ambasadori, shkoj ik ose kish një punë. Po pse qytetërohen, më qenë shumë human, me shoqëruan një zoj shqiptare. Koncepti integrimi. A deshe mund të lidh? Unë di me gatu, po nuk përzina në punë grave. Nuk e fash për punë e grave. Punë e grave. Kusherirat më të mirë në botë janë meshkuj. Fakt është, u po të kuptoj, ne këtë botën e mbajmë, shamë në Amerikë, janë 1800 restorane vetëm në Manhattan që i gatojnë shqiptarë. Për shepra? Po, që është e kalon zoti ku ta bon bukën. Tradicional. Zoti se kalon, po e kalon. Unë loroj të ftojmë në aktivitetet e OKB-s vjetore, ku morën pjesë me medalje botërore, edhe t'jinin në diversitetin ndërkombëtar, pjesë e lobimit Kosovës. Këtë në regull, unë nuk jam, nëston, kum pa këtë botën e kum pa dhe nuk jam qëtash egoist që thënë. Po ndryshe është kur ta bën dore... Jo deklarove, se mos përzina punë grave. Po normal, punë grave s'kam qenë për ti. Po të hajtë që një gruën e 30 karate, për shumë. Po, jo. E ta shme kontrasi me... Jo, kemi Marlindën judo, për shumë. Po, gjunë për fundi për një sekundë, valoj. Pa problem. Adelin ti, me kushin që shje? Mirë, unë jam... A të shkon për dore? Vogla shpiz, kështu që mu mlojmë pak ma anash, sepse... Ma shumë konsumusa, Ne jemi 7 motra, kështu që gjitha janë ma të ndoja se unë. 7 motra, po kemi dhe një vlla. Kështu që unë sigurisht që të shtuneve të djeleve gjithmonë mundohem me nda paktan edhe drejken edhe dashken zbashku me prindë dhe mundohem të bëj dështë ambëlsina, po që vjen në më thënë rada pak ma Kishim një kolege të një këngëtare këtu tha specialiteti më i mirë që di me e bon kuzhinë, që nifëm tha me lyp bukën me pashtet. Mire ka thënë. Gjithsesi, ëmbëlsina ti bëj me shumë mirë. Jemi mirë se ardhëm po e them. Ëmbëlsina ti bën të mira, Po, ëmbëlsina ti bëj të shumë mira, dhe sidomos ushqimin e detit, të cilin e përgatis mjaft mirë. Frutat e detit. Nuk jam vdes për frutat e detit, unë ku mbet fshatar, pak. S'ka probleme, bëjmë një pijat me frutat e detit, një pijat me zhia dhe burek e pita. Okej, ne kemi rubrikën e rregullt që transmetojmë në kuadër të programit verës, recetat. Një kuzhinier, të cilin e kam përgjedhur kolegët, do ta tregojë një recetë, më pas kthehemi në studio për ta përfunduar, domethënë pjesën e fundit të emisionit të ndruar shikues. Pjatë me mish të skuqur. Këtu kam përdorur fruta mali, njëra prej tyre është boronica. Pastaj kam vendosur edhe këpurdha.
Arsyeja pse këpurdha është një produkt që shkon me mish, është e shëndosh. Po ashtu edhe bronica është njëra prej produkteve që unë e preferoj. Është shumë e shëndetshme. Kam përdorur verë të kuqe për me kriju një sos. Kur aty kam hedhur vetëm piper edhe kryp. Ma natyrale. Mos më koni pjatë shumë ngarkune. Për shkak të verës edhe për me nxjerrë një pjatë ma interesant, ma bio, normal. Po normal edhe shkon shumë ngusht me verë se është ma shumë aromatike dhe pak ma eron. Për vera tjera. Mish është mish gjau. Kjo verë është vera jona hisare, po karakteristikat e saj na janë se kjo duhet të dekantohet në dekanter. Për arsye se ne duhet me liru aroman, se është ma shumë aromatike. Duhet të qëndroj rreth 15 minuta për me shiu ma tepër aromën e saj. Të nderuar shikues, kjo ishte kronika e rregullt, recetat. Ne vazhdojmë bisedën me mysafirët në studio. A merrni me sport tjetër përveç karates? A shikon futboll? A ke luajtur futboll ndonjëherë? Unë kam qenë në basketbol, kanë luajtur këtë ekipat në Jugosllavi me luajt. Po ti në karate e ke pas? Po kam pas shef se në atë kohë kon atraktiv, kur na kon çaj generacioni ne çastoj rrugës që tash. O dal Shabani, Aziz Saliu, Shaban Sejdiu, Bajram Qerolli, këta janë konë sportistat edhe janë sportistat më të mirë që ekzistojnë shqiptar. Dojan shku, kanë pas shef që u konë ma medalia, ne dojna shku që u konë Bruslia. Edhe për qëta se futbol edhe basketboli ka qenë atër atraktiv, po s'ka qenë qash më atraktiv se në për këto kinema që kanë lujt atërë. E luj basketin mirë, vetë disciplina sportit i luj prefekt, di me në tu mirë. Futbol di me lujt mirë, basketbol. Shihesh edhe tani e kthy trajningut sepse më herët ke pas pesh më shumë, tash je dobësuj do kilogram duket. Jeta është me sfida, kom pas ildhen e komek. Po. Tash shumë mirë, durët edhe disa kila mek, po jam tash. Jo, po shihesh më herët kur të kam taku ke qenë më me pesh. Tash tamam ke filluar më kthy prapë te. Po karates, a? Më spiripi dukuna ndër ndeshja, edhe se. Apo? Do dalim bashkë. Ja, ti më i fortë në më i bukur jam, s'ka problem. Okej. Edhe mirë, pesha bjen, shkon, po është problem që duhet me mbajt kontinuitet edhe atëherë kum pas një pauzë një 2 vjet. Por edhe më njerë ai organizmi i sportistit më njerë ndikon. Ai sportisti që ka marrë shumë pjesë 8 orë të ushtru për njerë bjen tokë, atëherë normal që edhe shton edhe pesha. Po momentalisht mirë. Do të Shabani merresh me sporti, a shkon ndonjë palestër, a del me ec apo përveç lobimeve që bën? Korridorët e Kombit Bashkuar dhe organizatat ndërkombëtare janë gjatë, që me të vërtet do të më lëviz shpejt me arrit. Atë palestra i ngatrojmë sallat, e shtojmë kilometrin e vazhdimit rrugës. Për ndryshe, e du alpinizmin, jam simpatizues si Alpëve. A ke ndonjëherë lëvizjen, parashut nuk kom provu ndonjëherë, me anije lundrojmë nga njerë, kur kalova patentin për anije ndetin me dhe, po më pyesin para shumë vite, nga jeni me provë shqiptar, të më ndonë të të kur shqiptar s'këna pastu, vërtet jeni shqiptar, po, 100% shqiptar mbetimi. Adelina, ju me sport, a shkon palestër ose a del me vrapu ose... Unë çdo mëngjes normal, ndodh ndonjë që nuk dal, e shfrytëzoj shumë herët dal në gërmi dhe eci, domethënë dikon rreth 7-8 kilometra, edhe shpejt vi edhe përgatitem për punë. Ndërsa në mbrëmje praktikoj pothuajse çdo natë në përjashtim të disa natëve që normalisht jam e angazhuar në disa
gjërat e tjera, po e praktikoj shumë dhe se mendoj që du ta praktikojnë të gjithë, sepse përveç peshës, përveç kondicionit, është edhe një aktivitet shumë i mirë në përgjithësi në organizmin e njeriut. E njëkohësisht edhe relaksim nga të gjitha lodhjet e cilat të kaplojnë gjatë ditës. Kështu që unë shumë vonë, largimi i stresit dhe sigurisht nuk duhet ta praktikojmë fitnessin apo ecjen apo vrapimin në natyrë vetëm për shkak të peshës, ajo gjithsesi, por që thjesht ta bëjmë një shprehi e cila do të na bëjë mirë për shëndetin tonë. Po. Enver, karateja tash është një ish profesion për ty, apo thjesht ndoshta në një të ardhmen mund të jesh një trajner? Unë jam vetëm jam instruktor prej moti, jam instruktor kryesor edhe Maqedonia, që jam 24 klube që është profesor Besnik Murati, unë jam shef instruktor i krejtëve. Përndryshe para nuk ka ndoshta një muj, e kom bajt një seminar në Kanat, Kuboto ka qenë trener i Bruce Lee's edhe shumë aktorëve, edhe aty jam stolis me shkollën e 9. Ma ka dhuru kërë ka po çfarë seminari jam ka bëj, se unë kom bëjt seminar dhe në Japoni, në Amerikë, gjithë kom bëjt seminare. Edhe të e kom profesion deri sa... Kesh fizikus të fort. Po, edhe aty dy, edhe ligjerata me mbaj se unë kom pas fat edhe e njof shumë mirë abecedin e karates, po kom pas një lëndim ku thati ka kërcit ligamenti të gjuni. Pas një operacion duket, po? Jo, se kom bëj alo, jom shku në atë majën të Karadakë, maja zezë tiret një vend ka dorë një ujë, asë ju i s'ka kur kumë botë, bënë e sa shpar Kosova, shpar minerale, kod. Edhe më ka bo mirë, a? Shumë mirë më ka bo, është arcimi i Zhenevës që e ka qele atë vend, po që tash për disa ditë shkoj të Evren Fejimi, është mjeki maj mirë që ekziston në të 3 tona që jo t'i ndimu shqiptare, është spitali i turqve në Prizren. Edhe e kom a bo operacion komun edhe krajnë se kom pas të ndimet maja gjatë karierës. Edhe besoj për një 8 javë atër jam në funksion për me mbajtë seminare tjera. Po. Për fund, zoti Shabani, cila strategjia konkrete e shoqatës tuaj që lidhjet ndërmjet dy popujve, francez dhe shqiptar, t'jen edhe më të afërta në të ardhmen? Ne jem të përgatit statusin për startimin nga tetori, do startoj me Institutin për Zhvillim dhe Bashkëpunim në Europë. Aty kryesisht do jetë për kryesor Prishtina, Tirana, Tetova, Shkupi, trekonshi diplomatik shqiptar. Për neve është me prioritet që të startojmë bashkëpunimin regional për zonat kufitare mes Kosovës, Shqipërisë, Maqedonisë, Malizi dhe përballë kësaj shikojmë për zhvillimin e turizmit, për talpeve shqiptare, përballë kësaj bashkëpunimit programe me përkajnë sociale dhe mirëqenie sociale, se është një çështje shumë e ndihshme në Kosovë dhe do të trajtohet kjo me prioritet, duke respektuar partneritetin publiko-privat dhe sistemin triparti, qeveri, punëdhënës dhe sindikata. Përballë kësaj, ne do vazhdojmë edhe me institutet e Kosovës, duke pas parasysh nga tetori përgadisëm edhe një memorandum bashkëpunimi me Universitetin e Shamberisë dhe Universitetin Hasan Prishtina. Për të kthyer çështjet sportive, kemi një memorandum me Fakultetin e Shkenca Sportive që më mundson edhe mua nga pak me lëviz në atë aspektin e sportit, me qenë më aktiv. Përballë kësaj, urojmë që dhe menaxhmenti dhe gazetaria dhe ekipet e juaj pranë Radio Televizionit Kosovës krijojnë bashkëpunim me Radio Televizionin e Zvicrës Romande dhe me televizionin private, pa harruar ato të Parisit. Kto diçka për vjeshtën, për kësaj përpandër kemi programe tjera. Po. Adelina, ju thatë që keni pasion muzikën, por sigurisht nuk e leni pa u marrë me muzikë. Ka ndonjë plan, Adelina, që do më thonë të si ndonjë këngë të re, ndonjë videoklip, qoftë ndonjë album, pse ja? Unë tani në fakt e kam përfunduar këngën e re para 2 muajve, e kam nxjizuar dhe po e zbuloj është balad. Jam duke menduar, sepse ne e dim që festivale përveç në Shqipëri këtu më nuk organizojnë festivale këngës arktuese. Jam duke menduar për festivalin e këngës magjike,
Po ashtu jam duke menduar lokacionet dhe idenë e videoklipit, sepse ka dalë një këngë shumë e bukur, një këngë e cila sigurisht është punu me një përkushtim shumë të madh dhe një kohë shumë të gjatë. Unë nuk bëj shumë shpesh këngë, sepse e dini dhe ju është një kosto shumë e lartë, shpenzime marra mend se qoftë duke filluar prej këngës, tekstit, pastaj videoklipit, stylingut dhe se po shfrytëzoj domethënë një këngë gjatë një viti dhe po ashtu ta vizualizoj edhe me videoklip. Unë ju falenderoj shumë me që minutat na shkuan shumë shpejt, kur kesh mysafirë të cilët kanë çfarë të tregojnë, shkon shpejt minutat në studio. Faleminderit shumë që ishe Enver dhe Shabani. Faleminderit për juve. Faleminderit Adelina, Edon faleminderit edhe për teje. Të nderuar shikues, unë po e përfundoj emisionin, por do të vëmë shoqëritë një këngë, të cilën do të na sjell Adelina. Faleminderit që na ndoshët edhe ju për rreth një orë. Shihemi në emisione të tjera. Mirëmbëjtje. Push